Prindërit Ervis Zotajt, një prej 3 arrestuarve për grabitjen dhe vrasjen e Dritas Alijajt në fshatin Gjerbës të Mallakastrës, janë të shokuar nga ky krim dhe kanë vendosur ta mohojnë djalin e tyre. Babai i tij është shprehur se është gati të vrasë vetë të birin me armë për këtë krim që ka kryer. Ai shton se nuk e ka problem nëse i biri vritet në mes të Mallakastrës dhe se do ta vriste e do ta hidhte në vendin ku tre të rinj kanë mbytur 50 vjeçaren Dritas Alijaj. Syria Zotaj theksoi se i ka borxh familjes Alijaj dhe është gati të shkojë te kjo familje për ta shlyer këtë borxh me jetë sipas zakonit të zonës. Nam dy fekun, po se vrava, do të jetë burr pander. Dhe prin çka bëhet ka. Atë që ka dhënë ai. Ti ka jo nen në lodhur e kputur. E. Nen që rrinte punsej, çi dhe djali tim ajo pun. Ku të vej vëlla. Edhe ai më ka borxh kokën. Mua, unë do vete, ja të kini ju e këtu gazetartë, unë do iki gjiktena si do shkojnë Gjerbës. Ka marrë, dhe vete të thema atia që unë ka marrë për të vrarë. Vra mua ati edhe mbyllë që punë. Apo jo, unë i lutëm qeverisë, do vete ati e te ka i edhe të them urdo vra mua, kaqë. Se më tujtë e zdi unë, se s'kam shkollë. Ishte i ndeshme, i mirë, sa në njëte djalin tuaj me dy autorët e tjerë, sepse dy të tjerët ishin adoleshentë. Po prandaj na vjen, që lidhje ka njohur? Nuk e di. E ashpër në reagimin e saj për të birin ka qenë dhe ëma Violeta Zotaj, e cila së bashku me bashortin këmbëngulën që drejtësia t'i jap autorëve dënimin e merituar. Ditën e nesme është masa e sigurisë për djalin, do dali para trupit të gjykuës. Ju do të vini? Jo, vetë. Nuk vetë. Ku të vete? Doj. Jo, vetë. Jo. Nuk e mbështes djalin. Nuk e mbështes fare unë. Unë kam shkruar të vdekur. Ka vdekur djalin. Muam ka vdekur. Nuk vetëm. Edhe familjarë të tjerë të 26 vjeçarit kanë dënuar ashpër krimin e tij. Ervis Zotaj së bashku me 16 vjeçaren Luis Salijaj dhe një tjetër adoleshent kanë grabitur dhe kanë mbytur 50 vjeçaren Dritas Alijaj. Trupi i saj u gjet në rezervuarin e fshatit Lumaras. Luis Salijaj e kishte gruan e kushëririt. Tre të arrestuarit pritet të dalin nesër përpara gjykatës së Thirrit për t'u njohur me masën e sigurisë.